Deputeti Partisë Demokratike, Arbri Agaliu, ka komentuar situatën e krijuar në kuvend. Në një deklarat për mediat, Agaliu tha se Partia Demokratike distancohet nga dhuna dhe bojkoti. Deputeti u shpre se në parlament duhet të diskutohet mbi shpenzimet marramendse të qeverisë ku shumica e tyre shkojnë për PPP-t e koncesione korruptive dhe jo për hallet dhe problemet reale të qytetarve. Sipas Agaliut, situata në parlament është një skenar i përbashkët bllokimi për të penguar diskutimet lidhur me shpenzimet në seancat plenare dhe komisionet parlamentare. Shqiptarët tashmë e kanë kuptuar qartë se ata vetë e ndezin e vetë e fikin flakën, sepse disa kanë halle dhe probleme personale me drejtsin, sidomos me spakun, e disa të tjerë duan të kalojnë si kurse e kaluan vetëm në 10 minuta, pa asnjë diskutim projekt buxhetin më të madh që në këto 30 vite ka qënë, atë të vitit 2024. Sot, Parlamenti Shqipëris do duhet të zhvillonte seancë më të rëndësishme të këti viti. Sot, në Parlamentin e Shqipëris do duhet të diskutoj projekt buxheti i vitit 2024. Sot, në Parlamentin e Shqipëris nuk u kuptua kush e ndiste e kush e fikte flakën.